Unë nuk kam asgjë kundër primareve, absolutisht, jam shumë dakord me primaret, por duhet t'i them, nuk e, e para njerë, unë jam tipi që nuk i njeh njerë vetën time, pastaj edhe njerëzit kur flase. Po të them që është bashkuar këto qendra, ne jasë ndushin se si do. Se pëthon ata, ata pjesa që rrë për ditë, por kur bashkum ne, se, se pas kemi marrë vesh. Pra, bisedim, kjo nuk do të do, unë nuk i kuptoj ku. O, për nuk, nuk o, njerëzit të poshtë, pastaj që bëjnë ati lartë, po këtu poshtë që rrëmë për ditë dhe lushnje, asëri një nuk e ketë përfshirë, të ratë e zgjedhjet e tuja, kështu që, po kjo është një gjë tjetër, sepse nuk i, unë të them të për primaret, pa një gjë, është e bukur ideja që do vinë ata të huaj, do vinë dikush nga shoqëria civile, kjo nuk ndodh në realitet. Për të qenë sinqer, pse nuk ndodh në realitet? Se po doj kryetari partisë me sekretarin e partisë, kur nuk fiton asnjë nga shoqëria civile. Se bëhet brenda partisë demokratike apo brenda strukturës partisë demokratike, fiton brenda ai që është pjesë e strukturës në 100% të rasteve, sepse kështu iket me lobim brenda. Pra nuk është 100% e sigurt që ai që ka lobim më të fortë PD-s fiton, pra nuk është as ai që ka kuotat më të larta. Vota e simpatizantëve të Xhaferit. Tani, ja po ta them unë, asnjë në mënyrën se si është që do regjistrohet ai simpatizanti, nuk të vjen kurrë një simpatizant përveç se ati kanë që kanë ndërmend të regjistrojë ose të sjellë njerëz të vetë që do kandidojë për këto zgjedhje. Kjo është se çfarë kandidati do vi. Të lutem, tani të gjej, po të deshta unë e di sa ndodh. Sepse gjithmonë jemi zënë për zgjedhje, gjithmonë kemi arrit konfliktin. Ka dhe një gjë, ata njerëzit që ne pretendojmë nga shoqëria civile, në këtë situatë ku është PD-n nuk hyn. Unë di që ka sepse emra që do pretendojnë. Nuk jam sigur. Ka emra konkret që po pretendojnë për të hyrë, po bëjnë sondazhet e tyre, po bëjnë ekipet e tyre, po janë emra që po po qarkullojnë se nuk do të sfumoj. Po mos fol vetëm për Tiranë, se nuk përgjigjohet Tirana me gjithë Shqipërinë. Tirana gjysma e Shqipërisë tani. Është më e rëndësishme. Se kur fleti Tiranën për dakord, pra, nëse do fitoj, inshallah fitojmë Tiranën, edhe un jam për t'ia kthyr demokratëve, por ne duhet të jemi sinqert me veten. Pra kur themi veten që sot baza është për çfarë? Shumë për çfarë. Dhe pret nga lart që inshallah negociohet, që të dalin unik me një kandidat. Po mirë, po çfarë duhet? Kjo është fitore më e madhe. Koreshi, prandaj po të pyes, çfarë duhet bëjnë këta lart atëherë, me që baza është e përçar? Ç'i duhet bëjnë këta? Këta po ulen. Bardhi me Palogun po ulen. Berisha po thot gjithkohës që të vinë, jemi të hapur, nuk kemi asnjë kusht, i lëm kushtet me një atë. Hajde bashkohemi se dhe bien të gjithë dakord që madje Ali Beaj në një lloj lapsus mentum e tha që halli, e quajti halli, halli ynë është të rrëzoj me Diramën. Do këta hall kishte. Të rrëzonte e Diramën. Kështu që do të ky është halli për bashkët që keni të gjithë. Halli demokratëve është vinë në pushtet, kanë përfaqësim sepse janë përbuzur këtu e 9 vjet. Po pra. Nuk është halli jon, as i Ali Beaj, as i imi, absolutisht, po pra. as i njëri nga ne deputetëve. Realisht kështu do të funksionojë. Po halli është se nuk funksionon kështu. Se do të ishte shumë mirë Alban Botiste, po të ishte kështu. Por nuk po funksionon kështu. Sepse nuk, nëse nuk rrin 3 ditë, ti thua na ka bërë ftesë. Si ftesë, ki qenë marë, si nga ditë që i gu Zoti Basha, kule në njëherë partijet demokratike. Grupit parlamentari ka bërë ftesë tërkohës, Zoti Koreshi, më vjen keq. Kam bërë takime, po deputetet, po të shikua se usë para flasë dhe kurës. Shumë bashkojt grupit parlamentari shumë njërë. Për tani... Gjo mua, po ajo kryesia për desë, miratoj një listë pune kur gjithë deputetet përfshirë mua dhe tjetërin do të përfshirëshin në grupë pune. Pase çuditërisht na hoqën nga grupet e punës. Pyet njëra ditë PD, mos ta thonë që cila është arsyeja që na hoqën. Pra ky është frym bashkimi? Pra të fut sepse kryesia thotë kështu dhe ai që është shefa apo diun çka përgjegjës këtu se këtu është nevojë për çem përgjegjësa dhe shefa, më kupton dhe i heqim. Jo, ky është hoqja nga grupi i punës, ku si nga grupet e WhatsApp-it flasin. Pra nuk ka frym bashkimi, po ti dish teknikat, po është më mirë mos flasin për hatën demokratë. Pra, ideja është që t'i lem këto 10 ditë bisedime, edhe hajde t'ulim kokën gjithë bashkë t'i sjellim PD-n pushtet. Sepse po të them vetëm një gjë. Jo vetëm që nuk i kemi hallë që do dalim ne me kandidat apo jo, se unë lushje kam deklaruar dhe deklaroj. Unë nuk nxjerr kandidat për veten time, unë nuk mbështet kandidatë të dytë Partisë Demokratike, nuk e bëj një digabit. Sepse e dija
dhe mendoj që gabuan sepse nuk e arritën dot se mos arritja bashkimit, unifikimit do dalë me kandidat vetëm është mangësie të gjithë pjesës strukturore të Partisë Demokratike, duke filluar nga uni parë. Pra unë nuk përfshihem me dy kandidatë. Por ta dish edhe një tjetër që në qoftë se ne nuk e kemi seriozisht bashkëpunimin në bazë, nuk fiton se nuk përçojnë frymë të pjesa gri.